Nga Bruxelles, shefja e diplomacisë europiane Federica Mogherini ka deklaruar për mediat që presin që 2018 të jetë viti i çeljes së negociatave për antarësim në Bashkimin Europian. Ndërkaq kryeministri shqiptar ka theksuar se unë jam i sigurt që presim të kemi rezultate pozitive për antarësimin në BE dhe do të kemi edhe shumë më shumë për të dhënë, ka thënë Rama. Kryeministri Edi Rama është takuar me shefen për politikë të jashtme të Bashkimit Evropian Federica Mogherini në Bruksel. Në deklaratën e përbashkët për mediat, ajo tha se Shqipëria ka bërë punë të jashtëzakonshme me reformën e drejtësisë dhe luftën kundër drogës dhe korrupsionit. Është një kënaqësi për mua të mirëpres përsëri kryeministri Rama në një moment veçanërisht të rëndësishëm për rrugën e Shqipërisë drejt Bashkimit Evropian. Në leadershipin e tij, Shqipëria ka bërë një punë të jashtëzakonshme veçanërisht në reformën e drejtësisë, luftën kundër drogës dhe korrupsionit, një punë që ne mbështesim e që duhet të vazhdojë përpara. Dhe kjo është një punë që mund të hapë rrugën drejt hapave të mëtejshëm të procesin të integrimit në Bashkimin Evropian. Jam e lumtur që kam përsëri këtë mundësi për të diskutuar së bashku mënyrën se si këto hapa mund të zhndërohen në një opcion të vërtetë në fillim të vitit të ardhshëm, ka deklaruar Mogherini. Ndërsa kryeministri Edi Rama shpreu besimin se rezultate edhe më të mira do të vinë për Shqipërinë në muajt e ardhshëm, duke shpresuar për një rezultat pozitiv për fillimin e negociatave të antarësimit. Veçanërisht në këtë moment kur ne shpresojmë në një rezultat pozitiv të gjitha përpjekjeve të përbashkëta me fillimin e negociatave të antarësimit. Jam krenar që kam ardhur këtu me më shumë rezultate të mira, dhe jam i sigurt se do të kemi edhe më shumë në muajt e ardhshëm, është shprehur kryeministri Rama.